Hello, sot do bëjmë së bashku një haul sepse neve nesër nisim për udhtim dhe sot tham të blejmë dhuratën e babit, ndërkohë të blej disa gjëra që më duheshin të Zenis, që i bleva dhe duheshin të blejnë disa rroba për vllajin. Si fillim në Sport Vision morëm këto tutat për babin nga Adidas. Mami bleu këto, ndërsa unë i bleva bluzën, sepse unë në fakt e kisha nda me të bleja bluzën. Mami tha, okay, po i blej dhe unë tuta, do t'i blejmë edhe i palë syze që nuk e dim a i pëlqen apo jo, kështu që s'du i thema si gjë tani, se ku apo qyshte. Dhe po, është dhe kjo bluzja e zezë, okay, mund t'i të goxha e madhe dhe goxha e gjatë, po mami tha, është në rregull, tha hyn në ujë dhe unë ndërhyva fare praktikisht. Shkova në te Zeni sepse më duheshin këto, sepse bleva në Stamboll një bluzë që ishte goxha transparente, por nuk doja një pasfistina të bardha, me të zeza nuk bëje fjalë ta vishja, edhe më duheshte diçka nude që t'ishte edhe e bukur dhe mos të dukej dhe shumë kështu, domethënë nuk më pëlqente ai vibe. Dhe thash, okay, po marr këto në te Zenis, besoj se do më rrinë mirë, duhet ta provoj në fakt me bluzën. Provova dhe ato që janë nipple cover, as ato nuk bënin punë, nuk dukesh bukur, dhe prandaj bleva këto. Mami mori këto, që janë kështu si material gete, por janë çorape dhe kanë këto print me zemra. Ishin dy copë, njëra zezë, tjetra bezh, sepse i duhen për një palë pupa, t'ja u tregoj. Wait, ku janë? Janë këtu. I duheshin për këto pupa që neve morëm në Pull&Bear, po të vrisin i qikomën edhe për ne i morëm. E fundit që bleva te Zenis ishte një set pijame, mora këtë, me këtë ngjyrë mboqell shumë me rripa, diçka verore dhe të freskët, nuk kam pijame vere fare. Dhe këto janë të parat që bleva deri tani. Do shohim mos gjitja, janë goxha që hapen dhe këtë doja një gjë shumë të freskët. Pastaj, për vllajin morëm te defakt disa gjëra. Blevëm këto tutat që janë kështu si jeshile, sepse mori tek Nike një palë shapka, Nike Mind, ky versioni që ka dalë tani, dhe janë jeshile dhe do t'i shkojnë. Morëm këto tutat e zeza, i morëm një bluzë të thjeshtë, të bardhë me këto detajet jeshile prap, edhe një bluzë me më shkurtra prap në ngjyrë të verdhë pastel, një ngjyrë shumë e bukur në fakt edhe pse te kamera nuk duket tamam. Këto ishin edhe gjitha gjërat që neve blem, tani është ora 2:48 dhe unë kam kohë deri në darkë bëj gati valizhen, çantat, bëj dhe check-in-in sepse s'kemi bërë akoma check-in-in dhe çdo gjë tjetër, kështu që po, nuk besoj se do bëj një video duke bërë gati valizhen, s'besoj këtë, po nejse, neve do shifemi në shortsin e radhës që do jetë në atë vendin që kemi përnotu. Do t'ju marr me vete normalisht, bëjmë get ready with me. Deri atëherë, shpresoj të kaloni bukur edhe të shihoni videot e mia. Ju përqafoj dhe ju poq.